Banorët e fshatit Dukas në Patos ditët e fundit kanë rënë prej disa grabitjeve të njëpasnjëshme. Ata thonë se prej disa javësh persona të paidentifikuar, duke përfituar nga mungesa e ndriçimit në rrugë, u kanë grabitur në mënyrë të përsëritur bagëtit, shpendët por edhe orientit në banesa. Sipas banorëve, kryesisht prej grabitjeve, kanë rënë shtëpitë të moshuarve në lagjen Çoban, por dhe disa të tjera. Të gjitha rastet janë referuar në polici, e cila ende nuk kanë bërritur dot tek emrat e autorëve.